Besoj që brenda majit ne do kemi gjysmë e milionit shqiptarë të vaksinuar dhe kam bindjen e plot që do të ecim shumë shpejt pasi kemi siguruar sasira të konsiderueshme. Vazhdojmë punën për të siguruar të gjitha sasitë e nevojshme dhe besoj shumë që ky sezon turistik do të jetë shumë i lehtësuar si rezultat i këtyre goditjeve që i bëhen zinxhirit të infektimeve dhe mbetemi të bindur që deri në pranverën e ardhshme do të jetë vaksinuar gjithë popullata, por për sa më takon, Ogerta thot mos e thuaj, mendoj që ta bëjmë më parë. Do ta tejkalojmë dhe atë afat.